Edi Rama ka vënë Durrësin dhe Vlorën përballë njëra-tjetrës për të luftuar për kryesocialistin. Shijaku është zgjedhur nga Kryeministri për të vijuar fushatën e rindërtimit, nga kuaj ka dorëzuar çelësat e dy shtëpive të rindërtuara. Në Shijak mbaron rindërtimi i shtëpive individuale. Ta shtypë pallatet me lagjen e re edhe me Shijakun ta vendon. Për të ndjerë sa më pranë banorëve të kësaj zone, të cilët do të votojnë me 25 prill, Rama nuk ka refuzuar të ngrejë dolli me raki. Zuar. 8 vite në pushtet i kanë dhënë zakonin për të urdhëruar, për këtë arsye ia dha vetes mundsin për t'i bërë moral kryefamiliarit se si të sillet me gruan e tij. Ti, pakte, unë, pa atë që kam, këta, pa ato që kanë, jemi si shpia jote mas tërmetit. Të maru komplet. Nuk e lu topi? Jo, topi e lu, se dërsa ti nuk i e asaraki, e lu topi, po gjyë që e më Për të fituar simpatinë e grave në Shijak, Rama i tregon kamarierit manualin se si duhet të shërbej kafen. Beqareve në fillim, pastaj dhe automaturën, pastaj vazën, pastaj burat.